Plazhi i Velipojes ka filluar të popullohet me pushues kryesisht nga Kosova, por edhe pushues vendës. Problematik mbet edhe në këtë sezon veror hapësira publike, por edhe pastërtia zonës. Në përgjithësi, ambientet janë më të mira se vitet e kaluara. Kjo është pa diskutuar. Por megjithatë, është një problem serioz. Meqenëse se këto ndarjet, sipas zonave që i kanë dhënë privatëve, janë pas një krijuar sipas mejet. Sepse i kanë zëptu gjithë shka dhe nuk janë asë një tjetër përveç atyre zonave që ato kanë vënë në dispozicion tyre. Këmë duke se është e pa drejtë, s'ka pse, njërës të zakonshëm i duen me qenë sërën me fmitë vejë, duen me qenë disi afër dedit. Mënë si ekonomike s'kanë për të përvalu, në këta kush do ishte mirë që zonat saktumat të ishën për njërës zakonshëm. Gjitha janë të mirë dhe që problemi bërlogitë. Bërlogën që 7 deti kalumë, si jem këto, për bërlogën pa pastërti e modhe. Si da mas rrugë të ati qyteti, ku banojna, problemi maj modhe jo. Më një bajë thirë e qeverisë, këfjello se këtë bota këshin arritë këto, edhe leni këto sene mo partitë, këthe një venit, këthe një shtetit. Nga në tjetër administratori njësisë administrative të Velipojes, Altin Kaçi shpret se problemi hapsira publike do marrë zgjidhje duke filluar nga java që vjen. Ditën e hane, në bashkëpunim me policinë e shtetit, fillojmë një aksion për pastrimin dhe lirimin e hapsirave publike në rënën e plazhit të Velipojes. Ditën e mërkurë do të jetë hapsirat publike të hapura për gjatë gjithë brezit rënor. Sipërfaqja e hapsirave publike është një Bashkia Shkodër e kalon 30% të gjatësisë brezit rënor, por me lizë është 20%. Problemi i hapësira publike në plazhin e Velipojes është një shqetësim i madh çdo sezon veror. Bashkia Shkodrës me vendim të Këshillit Bashkiak ka miratuar hapësirën prej 30% të rrës, e cila do jetë në shërbim të pushuesve. Vendime këto të cilat kanë ndeshur gjithmonë rezistencën për zbatimin e tyre nga subjektet private, të cilat marrin me qira zonën e rrës së plazhit të Velipojes.